Vucicin edhe listën sërbe si kapës të kamot shumë edhe si bond parapolitike. A është kjo një farë frike, a shini frik, apo shini realisht mos bindje burimore ndaj autoriteteve të Prishtinës, respektivisht procesit ligjor zgjedhor lokal andej? Ja të pajtu me ty ndërori, kolegim. Por ekziston një send, nuk kemi asnjë subjekt politike nga ana komunitet serb në veri. Edhe ajo është pasoja e frikës, e presionit, e shantazhimit, e ata aktivistët opozicionare në veri. Që dhe me thane, kemi atë gjendjen. Ndo këtë për gjithë, është shumë mirë me dëgju që ka jetë të flasë zotri Matoshi, edhe pak ma shumë zotri kryeministri me dëgju zërët nga ambasada amerikane, edhe ne kalojmë këtë periudin. Më do këtë ajo është ma e mirë për siguri, zotri Gashi, me up veç një jetë e dikujt, e pjeshtar të policis, ose e civil palidhje, më do këtë nuk është gjithje e problemit. Edhe ajo është që me plot fuqi edhe unë jam angazhuar në atë drejtim. Nuk kemi liri të shkupim edhe paqen. Këdale, ajde rezervojmë tash, regulojmë këtë paqen për një kokë, më do këtë që liria vjenë. Vjen edhe me zotri Kurtin pushtet, që më do këtë tash në ato zgjedhjet parlamentare e ardhshëm, do të kemi kontrolën shumë serioze në për të vend votimeve, edhe do të kemi siguri ma shumë një pluralizmin, një liri edhe aktivistët opozicionare me hinë në luft, jo për pushtet. Okay. Për livin edhe për admërin në shtetasit e shtetit të Kosovës nga fundit, veriu. Kërstisht fundit, Po që se dështyeshin zgjedhjet. Ju si qytetar i Republikës Kosovës, si një sërb i Kosovës, edhe si një njeri që jeton në këtë vend, do ta shihnit në prizmin që institucionet e Kosovës, zoti Kurti, zonja Osmani, u tërhoqen pas një shantajit Beogradit, apo do të shihnit si lider të cilë mendoj në të mirë të gjithë qytetarve, pavarësisht ajo në shqiptare në sërb? Të dyjat janë lojë, të dyjat janë lojë. Po ju si do e shihnit, Mendimi im është, une lus kryeministrin tem në Prishtinë, me kuptu zërat edhe aktivistat edhe njërës normale, nga veriu, me prolongu këta zgjedhjet, pak me investu në për akcionat e do partia opozitare, me afru ata aktivistët të do fondave e dërkomtare nga Prishtinë, edhe me siguri trupi elektoral e sërbëve është i lodhur nga presionat dhe shantazhimet nga ana e lista sërbe edhe shërbimet e ndryshme e Beogradit zyrtare. Jam i sigurt për 3 muaj, nuk është inaf kohë, nuk është boll kohë, për 3 muaj ne kemi një trup elektoral shumë serioze. Kërstit, faleminderit shumë që ishe direkt me neve, di që je, që, a ka pate pytje, Kërstit, a ke kohë për pytjen e shalës, hajtë lutëm edhe për shalën, lutëm. Me siguri po, shala është gjokeri im në studio. Respekt për të gjokerin të në studio. Për shëndetje, zoti Kërstit. Me siguri. Mirëma i ndëruari. Qka mendoni që arrihet pozitive nëse institucionet vendosin me i shty zgjedhjet? Qka mendoni disi qytetari Kosovës që është pozitive? Qka arrihet? Qka nëse edhe mas 3 muje ndodhe një i tashë? Apo mas 6 muje? Apo... Qka përfitojmë na nga zgjedhjet në për stacionat policore? Qka na si shtetë përfitojmë me bojkotimin e 99% e serbëve nga veriu? 99% e serbëve nga veriu. Kush, qfarë mbështetje institucionale do të kemi në atë mënyrë? Po, rregull, qoftë qeveria e ka instrumentat e veta. Ajde e mbrohemi zotrin Gashi, zotrin Blerim Gashi, si një guvernator, si një, ajde, kryetari e komunës e veriut e shtetit e Kosovës.
E Mitrovicës. Çka jemi tu fitu? Guvernator, prefekt, po. Po ligji për qeverisje lokale nuk e mundëson që me qu qeveria një prefekt atje. Okej, Kërtiç. Prefekt, edhe kështu që është... Kjo do t'ishtë një situatë, do t'ishtë një situatë... Edhe s'ka masi ambicje me ardhe me masa dushme bane në veri, nuk është në traditën e shqiptarve... Këto po e thot ajo. Me qitë vandret dhe mere atje nuk është qëllimi institucioneve, besoj, pajto edhe ju i... i me Celinë Prishtinë me instalu dorë të zgjatur apo ndoj poslushan sërbin të Republikës Kosovës. Është ideja të mbohen legalisht zgjedhjet në të drejtën e vet, në të drejtën e vet në ato komuna. Reagimi juaj zoti Kërsish është mos mbohen, presim edhe pak, mos po bëhet më mirë. Okej, vetëm mendimi im është pritja nuk ka më bë më mirë, ka më komplikuar tutje. Kërsish, Gashi edhe Shala thonë zgjedhjet duhet të mbohen, Shala është pak në dilem, Gashi thotë duhet të mbohen më 23 prill. Vetëm nuk kam se si se e kërkoi edhe Canaj si diplomat, ish diplomat, cilin e kemi këtu në në studio, e kërkoj një ndërhyrje, e di që ju ka marrë kohë, Kërstiç, por për shikuesin është shumë e rëndësishme, kemi sa më shumë informacione. Urdhro, Canaj. Faleminderit për kohën, Kërstiç. Mirëmbrëma. Jo, s'ka përse, zotri Cana, se cili prej neve dhe prej juve në studio e ka mendim, e ka drejt edhe gabimisht me mendu, që do me thonë regullë është. Jo, jo, Lea mund qitë të thot njerë mendimin, pas ta e shojme e ka gabim ose jo. Ure dhe që kom një pytje, a mu do ka po e përmendet edhe mundësinë në një konfliktit armatosur? Jo armatosur, zotri Cana, ekziston do individue, do njerës cilat nuk janë të njëjtin drejtim me listën serbe edhe me politikave e Beogradit zyrtare. Qka janë më ekstrem? Do forcët të ekziston. Ne edhim që shumica e njerëzve në veri janë armatosur. Qka po në vinin dhe qka jemi tu përfitu nga zgjedhjeve që se dikush e ka gjujnë një bombë para vendin e vend votimeve. Qka e kemi fitu? Asgjë. Që do me thonë, në atë menjur, ekziston ajo mundësia shumë serioze, jam i sigurt që ato informatat e kanë edhe shërbimat shtetnore e shtetit e Kosovës, edhe ajo është arsye plus sot në gjutërmi Haradinajt, cili mdo këtë atë kërkesën, me atë kërkesë e ka dalë mas konsultime me ambasadë Amerike, do të thotë mund këtë incidente. Do të thotë mund këtë. Që dhe pushtet Beograd kuptan, në Prishti kuptan që veç mi up një jetë e dikujt nuk shkandë. Po, ekziston mundësi atë këtë incidente, apo? Po, e tha. Veç ta sharojmë për publikë. E tha, Kërstiç, është mundësia, thotë, që të eskaloj situata nga grupet ekstreme, thotë, që janë përtej kontrolit të Beogradit zyrtar ose të listës sërbe. Kërstiç, faleminderit shumë që ishe direkt me neve, presim studio shumë shpejt, të na bashkangjitesh, duke që... Nësia është e imja. Po, për situatën veri, do flasim edhe më tutje. E Branislav Kërstiç, ishim direkt me komentatorin e Rregullt, e gazetarin e Politikos. Urdhro.